para, do t'ju bëj një thirrje që në qoftë se doni të shikoni lajme dhe analiza shumë të mira politike dhe jo vetëm, ndiqni #pikal, shokun ton, nuk ma ka kërku kur se nuk është boni ajo lloj prerje që kërkon favore të tilla, por unë si mik i mirë që e quaj veten se jam, ju them që keni #pikal, t'i bëni subscribe edhe t'ju vinë lajmërimet. Po ju lexoj artikullin me titull Veto nga Berlini, BE ultimatum Ramës për imunitetin e Belinda Ballukut. Nga Habion Hasani. Të njëjtën e 29 janarit 2026, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama i shkoi një SMS në telefonin celular. Koela, COELA, doli me qendrim zyrtar, më vjen keq. Miku që e informonte e kishte paralajmëruar më herët atë se atje tej në Berlin, qeveria gjermane ishte tepër e shqetësuar mbi mbrojtjen arbitrare që Rama po i bënte Belinda Ballukut. Koela është i grup pune i ministrave për Europën të shteteve antareve të BE-s. Ky grup shqyrton ecurinë e shteteve që synojnë antarësimin si Shqipëria. Përfaqësimi në Koela është në nivel ministror, zakonisht ministrat për Europën ose ministrat e jashtëm të vendeve anëtare të BE-s. Një burim i nivelit të lartë në BE informoi #pikal mbi atë çfarë ka ndodhur. 2 pika. E gjithë iniciativa për ndëshkimin e Shqipërisë në Koela është e nxitur nga qeveria gjermane. Ata janë seriozisht të shqetësuar mbi mënyrën si Edi Rama po sulmon drejtsinë dhe po shkërmoq institucionet për mbrojtjen e ministres Balluku. Kjo iniciativë e gjermanëve është mbështetur fuqimisht nga qeveria e Austrisë, Belgjikës, Hollandës e tjerë, ndërsa qeveria italiane, franceze dhe greke mbajtën një qendrim më neutral në takim. Por nuk ka asnjë rëndësi kjo, për sa kohë që edhe një shtet si Bullgaria mund të vendosë veton kundër Shqipërisë, e për më tepër Gjermania që është lokomotiva e BE-s, tha burimi. Ndërsa i njëjti burimi i nivelit të lartë më pas shtoi. Në mbledhjen e Koela është vendosur që nëse Rama do mbrojë imunitetin e Ballukut, BE-ja do dalë me vendimin e paprecedent për të shbërë gjithë procesin e antarësimit të Shqipërisë. I bie që do jetë ndëshkim ekzemplar, i ashpër, i pari në llojin e vet. Kryeministri juaj e di shumë mirë këtë gjë, siç unë po e them, saksoi burimi. #pikal kontaktoi sot zyrtarisht dhe zyrën e delegacionit të BE-s në Tiranë, duke u drejtuar vetëm një pyetje. Si e komentonin ata qëndrimin e ministrave të jashtëm të Gjermanisë, Austrisë dhe Holandës? #pikal kërkoi një reagim brenda ditës nga delegacioni i BE-s, por kjo strukturë nuk e ka për tradit një kthim përgjigje në këto afate. Në pranverën e vitit 2020, në kulmin e pandemisë, ministren e energjisë Belinda Balluku e ftoi në një ishull në Greqi një shtetas izraelito-amerikan, ai quhet Ron Jeffet. Atje në ishullin grek ishte ndërtuar një resort vilash luksoze, ndërsa Jeffet i tha Ballukut se disa prej vilave ishin të tijat, përfshirë edhe vilën ku të qëndronte ajo. Balluku shkoi. Të nesërmen në mëngjes, ndërsa ishte me një tas kafeje në dorë, në oborrin e vilës, Balluku, e cila flet rrjedhshëm gjuhën greke, nisi të bisedonte me kopshtarin grek. E ndër të tjera, e pyeti atë edhe për mikun izraelito-amerikan që e kishte ftuar. E pyeti se sa vila posedonte miku i saj i ri. Kopshtari grek i nguli sytë i habitur Ballukut dhe i tha se zoti Jeffet nuk posedon asnjë vilë dhe se i kishte marrë vilat me qera veç për atë fundjavë. Balluku e kuptoi se ishte mashtruar dhe manipuluar. Ajo vuri në dieni edhe Edi Ramën duke i këmbgulur se Jeffet ishte një mashtrues ordiner, por Rama i bëri të ditur asaj se Jeffetin do e mbante pranë. Zoti Jeffet është një ndër 3 akrobatet e preferuar të kryeministrit Rama. Fillimisht Rama i dha atij nëpërmjet Ballukut akses në importin e naftës, por aty zoti Jeffet dështoi me sukses dhe u mbeti borxh miliona euro disa partnerëve shqiptar. Më pas zoti Jeffet synoi që të kapte tregun e shpërndarjes elektronike, bankomat, të fondeve të bankave, të pagave e pensioneve. Rrugën e shtroi sërish Balluku nëpërmjet kontrollit që ka mbi Ministrinë e Financave, por edhe këtë punë zoti Jeffet nuk e çoi dot deri në fund. Duke e komplikuar, nuk kishte para të shpejta as aty. Së fundmi, zoti Jeffet i ka vënë syrin koncesionit të Delvina Gas, ku së bashku me Ballukun ai kurdisi arrestimin e palishëm të ish pronarit të këtij koncesionari, Sokol Meqemeja. Në paketën aksionare të Delvina Gaz është edhe një shtetas Ukrainas me 15% aksioneve. Ai quhet Sergej Probilov. Ai rezulton në aleancë me Ballukun dhe Jeffet për të zhvatur këtë koncesion. Mirë po, biznesmeni Meqemeja veproi shpejt. Ai shiti aksionet majoritare të një kompani holandeze
me lidhje domethënëse në Washington, ndërsa trekëndçi balluku Xhefet Probilov rezulton të jetë në vëmendjen e shërbimeve partnere dhe ata janë informuar nga një burim ukrainas në detaje mbi rolin e ballukut Xhefet dhe Probilov në këtë histori. Roli i tyre është i dokumentuar nga partnerët e huaj. Duket se zoti Xhefet i pëlqen të flasë në emër të kryeministit Rama kur thur planet palishme me ukrainasit. Kjo çështje mund t'i kthehet zotit Rama në një skandal më të madh se vet balluku. Akrobati i dytë është Ergys Agasi. Ai ka një ngjashmëri të fortë me zotin Xhefet, pasi të dyve u pëlqejnë autokolonat me mjete luksoze dhe ekspozimi special me truproja nga garda dhe policia. Ndonse këta të dy akrobat mbështeten nga kryeministri për të mbyllur punët e padukshme, bën çudi fakti se të dy ata bëjnë ç'është e mundur të bien sa më shumë në sy dhe të jenë sa më shumë ekstravagant. Si rregull do duhet të mbanin profil të ulët apo jo. Filmimet dhe dokumentat që prokuroria speciale i ka sekuestruar Ergys Agasit kanë hapur një spirale që e ka përkeqësuar shumë më tepër situatën e Edi Ramës si kryeministër dhe si kryefamiljar. Akrobati i tretë është amerikan. Pjesë e administratës Trapmandje. Ai quhet Richard Grenell. Zoti Grenell, përveç se një mbështetës në hije i Belinda Ballukut, ka mbrojtur në mënyrë të hapur dhe projektin korruptiv të anijeve energjetike të Vlorës, ku rezultoi se ishin të implikuara dhe biznesi iraniane të sankcionuara në SBA. Së fundmi zoti Grenell solli në Shqipëri vajzën e presidentit Trump, Ivankën, ndërsa bashorti i saj Jared Kushner ka interesa në projekte turistike në gjirin e Vlorës. Mirë po shërbimet që zoti Grenell po i bën Ramës duket se justifikojnë plotësisht leverdinë e tij personale, por ato mund të jenë duke ekspozuar në skandal ndërkombëtar të bien e Trump dhe dhëndrin e tij. Një pjesë e projektit përfshin zonën e Zvërnetit, ku pronar tokash është një shqiptar i lakuar në mediat ndërkombëtare, quhet Artur Sheu. Shtyrja e mëtejshme e projektit mund të shërbejë në prag të zgjedhjeve midterm në SBA si një fabul dhe skandal mediatik për kundërshtarët politik Trump, sepse kjo fabul lidh të bien e Trump dhe dhëndrin e tij me një trafikant të dyshuar dhe gangster shqiptar. Do ishte një histori mbreslëndse mediatike në SBA, thot. I gjithë ky risk, sepse zoti Grenell ka shumë qejf të fitojë favore të shpejta nga Edi Rama, por edhe sepse Edi Rama ka një nevojë akute për të patur akrobatin e vet edhe në Washington. Në përfundim, ndërsa Rama duket se po ecën në një fushë të minuar ku detonimin e kanë bërë Balluku dhe 3 akrobatët e tij, i gjendur në një suhi skandalesh dhe me një presion të fortë së fundmi nga Bashkimi Evropian, ai në mënyrë të pashpjegueshme ka vendosur të mbrojë Ballukun. Është sekret thuajse i hapur se Edi Rama si është dhënë garanci se ai nuk do të cënohet nga dosja Balluku. E megjithatë, Rama nuk po e lëshon atë. Në këto kushte lind një pyetje logjike. Çfarë turpi më të madh i di zonja Balluku Edi Ramës që e bën atë të duken si turpe më të vogla të gjitha këto stuhi që ai po kalon sot? Kjo është.